Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin e Ida Vlogs. Për të gjithë ju që jeni të rinj, emri im është Elsida, pra unë jam motra e Idës, ndërsa për ju të tjerë besoj se më keni parë në videot e mëparshme të Idës. Është shumë e çuditshme në fakt, sepse deri dje duhej se unë jam motra e madhe, Aida njihej si motra ime, ndërsa sot dhe mbrapa kur të hidhet kjo video, gjithë do më njihni si motra e Idës. Është shumë e çuditshme, por nuk e di. Atëherë do thoni çfarë duam këtu? Thon të drejtën se di as vet. Thjesht di që Ida më ka detyruar, po njerëz më kanë detyruar për të bërë këtë video për ju, po se çfarë do them, se çfarë do flas, se çfarë do shikoni, nuk e di fare. Atëherë ju them pak edhe për arsyeën sepse Ida nuk ka bërë video në YouTube. Është për faktin se Ida është shumë e ngarkuar këtë kohë. Është në shkollë, ka shumë angazhim, do të thënë, plus është dhe vetëm dhe kur je vetëm është pak e pamundur të bësh video për YouTube, kështu që pse jo, mos i bëj unë. Por më pas mendova, duke qenë se sot është 8 marsi dhe duke qenë se unë të dal, pse jo mos t'ju marr dhe juve me vete, duke filluar që nga make-upi, kur të bëhem gati dhe më pas kur të shkojmë ta festojmë. Si që shikoni, unë nuk kam bërë make-up akoma, thjesht kam lyer pak buzët dhe kështu që të bëhemi gati bashkë. Atëherë, unë mendoj të fillojmë me make-upin, si jemi pak vonë. Unë make-upin e bëj vetë, kam dorë për pikturë dhe po patë dorë për pikturë, ke dhe për make-up. Nartë, ndodhë. Gjithsesi, fillojmë me make-upin. Okej, vazhdojmë, si fillim do fshi pak buzët. Fillojmë tani me pjesën e pudrës, kremit pudër. Unë për momentin përdor këtë. Do marrim një beauty blender. Unë fakt e kam originalin, e kam marrë kur kam vajtur tek Aida në Francë. Kështu që vazhdojmë. Pasi vendosa bazën, do filloj me këtë paletën këtu. Është kjo. Do marrë një si kjo dhe do vazhdoj. Do vendos një bazë të ngjyrave të tokës, kafe, pra të hapur, do e vendos si fillim në të gjithë kapakun e syrit, në të dyja. Pra në këtë form. Dhe tani do marrim një ngjyrë pak më të errët dhe do vendosim vetëm tek pjesa e cepit të syrit dhe më pas do e sfumoj. Përdor një furçë për të gjithë. Kështu që jam okay. Do marr një ngjyrë të tillë. Dhe fillojmë. Vazhdojmë vetë pjesa e syrit tjetër. Si që shikoni, kjo paleta është shumë e mirë, i ka të gjitha ngjyrat, nuancat që të duhen për ne fillestarët. Ka dhe këto me shkëlqim, janë shumë të pigmentuara, janë shumë të mira. Kjo paletë ja vlen. Fillojmë edhe pak pjesën poshtë me një kafe të lehtë. Okay. Për eyeliner, unë nuk do vendos penel të zi, po do të marrë një ngjyrë të zezë, pra nga kjo paleta këtu. Është e thyrë e ti. Dhe do ta krijoj si form eyelineri. Pasi më duket më natyral, nuk më pëlqen eyelineri kështu. Kështu vazhdojmë. Dhe unë këtë pjesën eyeliner besoj se do e bëj në me kamerë fikur, sepse nuk arrit dot apo.
Si që shikoni, tek pjesa e syve kam vendosur një gjysëm penel, nuk e kam bërë të plot nga cepi në cep, kështu që vazhdoj me pjesën e rimelit. Për rimel, unë përdor këtë nga Essence, është shumë i mirë, mua pëlqen. Si që shikoni, pra bëra konturin e buzëve me këtë lapsin e Golden Rose, ndërsa pjesën qendrore të buzës do ta vendos me këtë lipstikun mat, po të Golden Rose, kështu që vetëm te pjesa qendrore. Dhe këtu? Pasaj thjesht me pak më gisht. Ok, është në regull. Dhe më pas, unë do vendos. Glossin është nga Essence. Ky është dhe make-upi im për sonte, kështu që shpesoj t'ju ketë pëlqyer dhe juve, besoj, ose jo, nuk e di. Atëherë do ju tregoj se çfarë do veshi. Do vesh këtë këmishën këtu, është kjo roza, është me të lidhur, është shumë e thjeshtë dhe e bukur, njëkohësisht. Do ta vesh me një palë xhinse, nga këto xhinset që janë të gjëra në fund. Do t'i vesh taka. Dhe sigurisht do hedh diçka sipër dhe kam menduar këtë pallë ton. Dhe besoj se do vendos dhe këto vëthët këtu. Nuk e di këtë dhe a shikoj. Kështu që të bëhem gati shpejt dhe që mos të vonohem shumë dhe mos më presin dhe do vi t'ju atë rregoj këtu. Ok, kjo është dhe veshja. Kam veshur këtë këmishën, pra si që thash, është me pjesë të lidhur këtu. Kam veshur këto xhinset, nuk e di nëse ju duken. Dhe palton. Dhe kësaj video i erdhi fundit, do ju lutesha shumë që të bëni like, subscribe, comment. Duke qenë se është dhe video ime e parë, ndoshta mund të kem bërë ndonjë gabim. Mos më gjykoni në komente apo pse e the kështu, jo po duhet ashtu, jo po ashtu. Unë ju falenderoj të gjithëve ju që keni ndjekur këtë video. Ndoshta mund shikohemi në video të ardhshme, nuk i diet, nuk ju premtoj që. Vetëm nëse më detyron Aida prapë. Vetëm nëse më detyron Aida përsëri. Kështu që deri atëherë mirëpafshim.